tu skaz, unë për vetë nuk... Qëfar s'ka? Ku ka asë respekt, në kemi shumë, me spionëm njërë tjetërin, gjëra nga mëtë, nëse duhet a kesh parësyrësa. E di shumë mirë, që që mëse vrimë ndje që a thot fshati, që a diskutën fshati, ti kesh fëmijit mirë, mbaj fëmijit edhe burin edhe... A ti i piktu? A i që me ndoj versionon. A do me, që do me gjeje këtu për zotin asë e kishe menduar? Mos i ka, se po i ka, mirë se ju gjeta një. Prit një. Njemi pak sot e... Ka grua nga fada. Po e ke për grua asë mor burë. Që sa e bukura. Po pse në misër ma? Një misër një ofë për dhëtim. E, po në misër e ke bërë ma. Po të kemi të galoni e? Jeni shumë të mirë. U knaqa, hele parë që e zaftë. Një mërzit. Asë jam lodhë, asë jam mërzit. Lumun që ju tako ju. Jeni lodhër ju? Me punë. Mirë. Gëzohëm që jeni. Ju mirë, u lodhët sot? Që na qëmi. Ashtë këtë kafe. Po do iki ma burë. Kemi, a një një tje galon. Kjo është mirë? E ka makinë në dekin, e ze pini kapë. Kë e ke shpin? Ke shpia, hajde. Na, dhe se ka makinë në hapur. Dhe kam gjitha të legë më burë një marin. O, po, po, duhet t'apin vend. A, po, let kaloj këtu. Takova njerës. Hi, që këti mësë, dhe s'asin t'a mamë. Në dhungë! Në gjojnë me si jeni! Në alini se kemi të sekrete! Kua që poqë? Kusë është vajta? Jo, jo. A, e një këtu? Jemi këtu. Dyqa. Pa. E dhe takova. Takova dytë më shuara tje lartë u knaqa. Bëra ta shëtheme u knaqa. Takova këtë zotrin këtu. Pa. E dhe ky më tregoj si e kishtë të ratuar grua nëse si këshu. Bi për të thëthu, që t'i bësh? Ju tani ku ishit? Ne qemë morëm për Bakhtin. A, jeni lodhë? Jo, jena t'jami. Po e përsi ka mundësi mërë që jeni mosha më punëtore dhe nuk thoni u lodhë ama? Po përse me të lodhëmi, ne? Nuk kemi detyrimi. Jemi njo, kemi vujtë matë kohë, po t'ashtë jemi ashtë një sa s'ka. Dë gjojnë qik, burë që e mba në grua në kajsh mirë. Si të mbaj? Pritë të agacmojnë që këtë burin të në. Jo, jo, se jam i pisë. Jo, i pisë. Po të të marëm me ma. Më marë, po mos në nëzirë. Mbaje këtu tani se këshu do të nëzirë. Kjo këtu, mos folë shumë, po folë e pa, kargjën shumë legë, duhet plasë shumë. Tani, e mbaj, qiko, faqe të shëndosha, të kuqe, do të thotë që ti e burë zotni dhe e mbaj shumë mirë gruan. Ashtë e detyrush me një që nuk ma familjen, është arrogant. Një që s'ma familjen, një që nuk ma familjen, është arrogant. Falemderit. Që s'mban familjen është arrogant. Meri një këto mesajja. është një që nuk ma familjen, është arrogant. Arrogant, po ekstrem. Ekstrem. Po ku zotja di sot ma? Më tregoj një që, ka bura sot apo ja? Sot nuk flasë dot... Nuk flasë dot... Qinë një tët? Nuk flasë dot shumë... E po folë, folë, tani ajti të emi gjeratë janë. Qikë mos folë shumë se... Kojnë të gjitha... Venë të gjitha ati... Ma mos mu ka pardisë këshumë po folë dhe je mesajë të mira për atë rininë ati se janë tërbuar... Ati i qoftë halal... Jo, ati mo jo, atyre që nga dëgjojnë. A, po... Rinia, rinia, sot është e mrekullueshme. Mame që ndronë drejtë. E di që fillojnë atë. është e mrekullueshme, por diçka, ato pozicione ekstreme që gjinën, është pak vështirë. Të bëjnë që më shumë punëtor, ti duan prindrit pak më shumë, të jenë pak më familjar, ti lena të jetën në shturure, gjëra, lartë e poshtë. Që të bëjmë në qikë, ta si gjëtë spitojnë, të punojnë. Të punojnë. Arrogantliku do shkojnë, do shkojnë, do kthehet, do bëjnë pishmonë, po ku shkojnë të bëjnë 30-20 vjeqaj, shynë punë. Tani mua më e ke pare misioni që bëjnë? Dje shumë keqë, pre nejnë alova unë.
Po, po sepse atje nuk më njini e thash salar që jam ngjitur dhe ndoshta nuk më shikon. Ecë pi kafe, ecë, jo, merre makinën, ecë pi kafe, mos e vra me një fare, jam familje me bazën. Nuk jam familje arrogant. Ja. Po se vë në dyshim këtë, sepse duket tjetri që në kontaktin e parë. E ka edhe nipët aty në mesat aty ke shtëpia. Hajde hallakatu i çopë. Si shikon me inat ajo gruaja jote? Kush? Jo, jo. Të keqë nuk. Kam një të mrekullueshëm. Zieni ndonjëherë bashk? Ja, se është puna. Mëna rregullash. Mëna rregullash. Kë që më brenda rregullave? Mëna rregullash është Bëllë, sapë diska, se om fjallës, i ka jeta. Po s'ka njeri pa grindje, po pakton, jo... Jo, jo, ekstremë lisje, bëllë, sapë që të shkojnë deri në... Se qa po në gjojmë, më falo. Jo, temi të vërtetë. Qa po në gjojmë, qa po në gjojmë, televizori nuk e shikon dëtë. Ju sugjeroj që mos e hapni televizorin e mos shikoni se më shumë pritet Terezia duke parë. Na, bonë sapë, nuk e shikoj dëtë. E merë, ka. E merë si, ja, ua. Dija, o fshatin pëtajnë që ka të, probleme më thajnë që s'keni. Fshati është shumë fshati mirë, është shumë fshati mirë. Po sa bukur e keni si fshat. Bereqavës jemi shumë të kënaqur, po Brezion ka vujtë shumë kooperative. Edi. Brezion, unë jam test. Edhe vazhoni punoni. Unë jam 67 vjeqë, Allah ja të atë tradicion që kemi hequr na, mos e hejtë këj brezeri po vunë me kurbetin. Pa, me kurbetin po vunë, shumë po vunë. Po, se on fjallës, me që është e përgjithshme, se të kishtë qone vetëmume për një familje dy, Zotin a falë, do ishmë lujtë menës. Po, jini njës të mrekullushëm, jini njës shumë të mrekullushëm, që mirë në intervista, u qoftë halal. Faleminderit edhe për ju që më shëndroni dhe unë kënaqem duke ju takuar. Merë makinën e në ecë. Jo, më jo, makinën të gjotane. Ti e di shumë mirë se si funksionoj ju. Në dje shumë keqë. Se takoj shumë. Unë shoqëroj, unë kam shumë. Takoj shumë edhe duhet ikit të takoj dhe disa të tjerë para se të rësohet. Kështu që më bërë qefi që ju takova, më vjen shumë mirë që takoj njerëz që ju i shikoni materialet e mia dhe kënaqeni dhe unë kënaqem. Ja, i shikoj me kënaqje në të qoftë Allah në protozone që e në shkëpute kamën pak, e në për qëfyre, e në për brava të qoftë. E për tani pëzbëm një qikë për të qeshur, edhe... Me seriozitet nuk kalohet dilloj publik. Jo, vetë me mërzitur. Këtë bëjë, s'ka për të fare, valja. Që të sa të bukur këtë pasë qyrën? Ha, valja. Për ka shikon këtu ti? Më shikoj pak mëra, pa... Shikon plakën, e? Shikoj plakën, se konflikse mërzohet. Dija. Kujdesu një shumë për njeri tjetëri. Faleminderit shumë. Sepse keni njeri tjetërin edhe... Jo më shumë i knaqër për ato fjallë që thua. E di pse bëj këte emisionin në fshatra se takoj brezin tuaj, që shumë vështi për të gjetur si jo. A, bre birë, jo u qoftë halal, e në unë i mobë zoti, në marrëvajtë të familjes, të personalitetit tuaj, u qoftë halal. E mos rika i serios, ata më do qeshi. Unë nuk jam serios fare, unë kam natyrën, po nuk jam serios fare. Deri këto tani. Unë kam gjithë jetën. Kur ti ngre nervat gruaja, çfarë bën? Më thuaj të vërtetën. Nuk më ngre nervat as. A më tani se ngrihen nervat? Ka, po se momente, diçka për punë, nuk u bota ashtu bota. Po, rrezika. Po ç'a bën kur ti ngre nerva? E diçka atëherë është mirë të shmangesh. Kapson gjunë edhe mos u ndih. Jo. Atë vatë gjallë. Ka shë gjune, ja, isë më së ndje. Ja, Bereqavës, se me ka dhonë Zotë dhurat, deri më sëtë. Allë më Bereqavës, jëmë shumë i knaqërë. Se po të di gjallë, ndaj, prej nuk shumë pa ta të regoja unë të. Të kuptaj. A? Të kuptaj. Shumë falemnerit. Shëndet gjithë të mirat. Ese pini kafe. Se më vëndë si kreqë më te ka që erë dhe spota... Jo, pini kafe, mos e vëni me në fare, bile edhe, po si kur të kini gjithë ditën, kini marë intervista, në një ka fshat buke, ha, mas shefi, mos e... Të lumë të goja? Mos e të se, në gjokë në... Për momentin nuk vujmë, Bereqavës. Nuk është kesh njeri për bukë. Ja, sot në kitë koha të them, kështu në drejt me thonë, si ta kini halin, po desht eni, me zemër shumë të pastër. Nuk e venë në dyshim, unë të falenderoj shumë. Unë ja, kështu ula e kom shpinë, unë gropë,
mos e vrem me një farë, është atë një dy shtatë. Faleminderit shumë, edhe e shikoj atë sa uere, edhe duhet iki, duhet bëj shumë brukë, sepse do shkoj edhe në vend tjera. E, një, kam një dy mesat vogla, do vini ditë, argëtohi me ato. Me atë pak në knaqeni me ato. Ja, ja, knaqë me detë. Pak të në keni ato. Aqë knaqë me ato. Se tonë mjalti, mjalti duhet më shumë. Aq kënaqshmi. Sa kanë thënë kot. Aq kënaqshmi që mos e prit hallin. Aq kënaqshmi. Dgjaj. Të bëj edhe një kërkesë tjetër unë ty. Po s'ka të bëj. Niku mos e mos. Të bëj edhe një kërkesë tjetër me qenë se më ndjekem ke xhan. Do më japësh në një cop tokë aty të bëj dhe unë një shtëpi se keni pamje shumë të bukur dhe vendi shumë të bukur. Po, do të mendohem. E di që bish aka, leri këto, leri këto, të vërtetën e kam seriozisht. Ajo punë është, nuk lejohet për ju që të vini në fshat, sepse, ja, ju keni punën atil, keni, ju do një vend strehim në qytet, si që keni. E kam në qytetën, të vi për fund javë. Për turizm. Po! Ika tani. Faleminderit. Kujdes, kur të vesh në shtëpi, para se të flesh puthe nga unë, jo tani, se s'dua të të shof. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Se mos se ju përgjohëm kjo po ta lash. Shëndet. Faleminderit. Hajde të përqafoj. Faleminderit shumë. Kja kalosh mirë? Jemi shumë të mirë. Faleminderit. Dhe gjithë të mira. Edhe fëmijët i keni me jetë. Jo, po kje që s'ki nga ta shtu. Të prishtë e mara dhe ty, të prishtë e besi shini. Faleminderit shumë. Edhe ma e mirë. Rrugë e marë. Ku të vini, ke shtylla, thash, poshtë, uli, ma se vini laje. Nësa, a janë disa familje shumë të përsosme. Në çdo orar mund të vini, në çdo ditë. Ska problem fare. Do vini një fundjavë që të riqet. A, bravo, ashtu. Dakord. E kaloshi mirë. E kaloli mirë. Në gjithë mira, të shëndet. E kaloshi mirë. A, sa bukur. Si e... Ikme! Jam fantastik për zotin, e? Sa të lezeqëm! E pra, me këto personaje super, po e mbyll... Pas kam dy mikrofone, po e mbyll këtu. Ua, sa bukur u knasha për zotin. Qa do më nga jeta? Ja, kjo është jeta. Puno gjithë ditën, shko në shpi mbyllu me familja. Ishte duke mbledh domatet edhe unë e kam thënë mo, e di madhe i vogël që më desë për domate. Dhe do më thënë, a ishe mirë, ta, me që se s'po t'jap domate, do t'jap një këshu vaza me kompost, edhe nuk do ja prish. Edhe pa e presë këtu. Ua, shko librazhi, bravo librazhi, që sa njërës mirë janë, plasin. Sa t'po la kesh. Okej, okay. Ua, qëfar pamje. Do me të në bësh një shpia atje ku më da tokën muave e mi. Tik sa apësit në më gjithë shumë malë, më knaqe. Salam alekum. Si të vetë, alekum salam, e? Po. Më zga boj. Si e? Mje si e. Faleminderit shumë. Po pse u mundove? Jo, jo, nuk ashtu, po. Me I ke bërë vetë? Po, me që s'kisha domatët të s'jel një rotull djathë. U, jo, asë i gjë, unë këtë e thashë, ma... Unë jetoj në shatë edhe me këtë punë, bëj me lopë, kam dy lopën e bedjasë. Mos e vri mendjen, thjesht nuk ta aprisha që the do t'japë komposta. Një gënë kompost e përqje, po. Falem derit shumë, do t'a marrë me veta po t'a e thotë? Me vete, me dhe ma t'bi dhe tira. Se kam borë ishi të opse. Jo, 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 falem derit shumë, t'uroj gjithë të mirat. Se ne këtu shatë këto kemi. E di, pra ndaj vi në fshatë, se i kam qep të fshatë. Burri shkon e punë, nënën e vjen. Okej, okay, shumë mirë. Ti kesh me jetë, ti jesh mirë vetë. Jo, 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 mos më sill më asë një dua, bolla është. Faleminderit. Nuk e pijaj se. Mirë. Po se nuk më duket kështu që të ta marr. Jo, nuk më vjen keq për zotin, nuk kam respekt për njerëzit që janë. Faleminderit shumë. Rrallë të respektojnë. Ti je nëse këtu? Po. Po pse nuk të respektojnë këtu? Kush të do sot më jamam? Po pse? Po, ti ke shpinë tënë dhe ke fëmijët e tu, ke burrin tënë, pse nuk të duan? Pa tjetër, po tjetër nuk do të tjetë, ti jesh gjallë, jo ti jesh mira, po... Po pse ka ardhur kjo koha kështu? Nuk e di, e si do mos në përtarë keqë. Je nga ky fshat? Jo, unë jam nga një fshat tjetër, Librazhit jam martuar këtu, mirë, po këtu s'ka asë, unë për vetë nuk... Qëfar s'ka? Ku ka asë respekt, në kemi shumë, shpionëm një e tjetërin, gjëra nga mot... Nese duhet a kesh parë syrë sa...
E di shumë mirë, kështu që mos e vri mendje çfarë thot fshati, çfarë diskuton fshati, ti ke fëmijë të mirë, mbaj fëmijët edhe burrin edhe. Do jam gjallë, po çfarë? Jo, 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 asgjë. Ua, faleminderit shumë se po më vesh shumë siklet. Faleminderit. Po vetë siklet, se un. Jo, jo, asgjë. Kam mall për një njerëz që më thot një fjalë të mirë, sepse un jam njerëz që fal 5 vakte, nuk e di, do ta kesh parasysh se. Po, po, e di. Sa mirë, zoti ta shpërbleft. Amen, lumgoja, edhe s'kam mas respekt asë edhe mbohet qefin që e para që... Po pse janë kështu këtu? Qëfar, për qëfar? Për qëfar flasim, për qëfar diskutoj? Nuk keni fari e kështu hyrje dali hyresh? Farë, unë asë nuk ditë hyrje, nuk vetëm në shpitim. A mërzitesh në shpi? Si së mërzitim na jep flas, po merë me... I me në ditë shkurëtër edhe nuk kam kod merë me... Merë me vëndë mjë. Po me qëfar merë gjithë ditën? Unë kam dhe lopë, me lopët, me kopshin, me shpin, me fmit, me kopë. Oke, shumë mirë. Kemi blokuar rrugën? Gjithë mirë, gjithë mirë, vetëm shëndetur. Shëndet, gjithë mirë. Biliadri që nuk përdojnë... Jo, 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 faleminderit shumë, shumë faleminderit, gjithë mirë. Premtoj, tani thashë që do iki, tani do iki vërtet nuk takoj me njerës. Po, shko sa nevoj ka njerësit për fjallë të mira, për njerës që i thonë si jej, për shëndesin, ka ishka në njeri unë nevoj sot. Se për të punuar e për të mbushur xhepin punojnë vetë.